nuk kishim pamje nga Portugalia, ishim pamje dhe një intervjise serioze dy nate më parë. Zoti Balla, sigurisht në kushtet tjera edhe mund të kishim qeshur, po në fakt temi, kjo meriton, kjo që ne dëgjuam meriton një reagim dhe një reflektim serioz, sepse thuash që është gjuajtur në xhamin e që shifte nga tavolina e punës kryeministrit, pra i bie që është gjuajtur me snajper. Dhe që thua që është goditur nga maja e piramidës, pastaj këtu flasim realisht, tu prokuroria duhet të ndërhyjë dhe të thotë që o ka pasur një puç shteti, ose Andrea Prendi nuk e di për çfarë mundohet se ky nuk di as gënje i mirë. Po këtu nuk e kam Andrea Prendin. Unë kam e thashë në editorial, më dhënë, si ka mundësi që 4 ministrat brëndshëm socialistë në pothuajse 8 vjetë, Nuk po e fajsoj Zotin Quqi, sepse sa po ka njësur punën dhe ka halë e tjera, ka halë e zjedeve, po spaku 3 parët, ose spaku 2 me staturët fort politike, nuk arritën ndot të nëzirin në pa një pjesë të dëvërtetës që qëndron e fsheur në ato sirtarë, të asaj zyre që kanë drejtuar. A nuk e di është përgjithsia tyre, është përgjithsia juaj, është qëndrimi që ju mbani ndaj gjës në përgjithsi, fakti që me thënë drejtën Zoti Balla, duke sikur ju bashketoni normalisht me të keqen, pas 8 vjetësh. Për njerëzit tonë ku është diferenca? Faleminderit. Para deklarimet e një personi të dënuar, pa çka se me i vendim qesharak me vetëm një vit burg për vrasjen e një qytetari shqiptar të paktën të provuar deri tani, sepse unë kam thënë dhe jam tetë i bindur që edhe Alex Nika është vrarë nga arma e Andrea Prendit, sepse të dy kanë qenë pothuajse në 1 metër largësi nga njëri tjetri. Dhe që në Faik Myrta apo? Po. Faiku dhe Alexi kanë qenë në 1 metër edhe vendodhja e përkujtimore së tyre në bulevard është më pak se rreth 1 metër në kuptimin e vendosjes së tyre. Dhe janë disa elementë të cilët ju me drejtë thatë e bën qesharak deklarimin e tij, por le të rikthehemi pak sa në kohë do të kthej përgjigje. Pra, ajo që ka ndodhur është që zotria është një gënjeshtar kriminal i cili ka qelluar pasi ka dalë nga zyra Sali Berishës, nga ku ka marrë urdhrin për qelluar ndaj protestuesve. Ky person i papërgjeshëm kriminal ka qelluar ky i pari dhe pas tij kanë qelluar gardistët e tjerë dhe kjo është e provuar. Mund të lexoni në fakt edhe vendimin e gjykatës apeli, që është një vendim që ka marrë formë prerë paktën për 3 prej të vrarëve të shtin janarit, sepse kujtoj këtu që për rastin Alex Nikës jemi në kushtet që prokuroria pasi nuk ka identifikuar vrasin i ka dhënë statusin e pezullimit dosjes dhe ky do ta quajmë është avantazhi që e mban këtë dosje të hapur dhe shpresa juridike e drejtësisë për të vendosur drejtësi për shtin janarit. Por kush e beson? Kush është ai shqiptar që e beson që ka qelluar me plumba zyra Sali Berishës dhe ky lajm bëhet i njohur 10 vite më pas. Ne kemi qenë gjithë në Tiranë, ti puçist, unë organizator puçist. Ti thuaj që imuniteti për organizimin e asaj proteste dhe ne qenkemi dhe pas 10 vitesh merkemi vesh se që ka qelluar me plumba zyra e Sali Berishës, ndoshta nga ato plumba të çatrave pistolet apo nuk e di. Jo, si thotë ai është snajper, se është goditur thotë xhani që she mbi tavolinën e kryeministrit. Tani unë nuk e di se çfarë bën prokuroria, them drejtën, dhe besoj që nga materialet e reja të vëna në dispozicion nga drejtoria e policisë Tiranës, e cila është ngarkuar nga prokuroria për të bërë verifikime, unë besoj që ky person nuk duhet lënë të largohet nga Shqipëria, me sa të kam kuptuar që është një azilant në një vend të Amerikës Veriut, sepse ka deklarime të rëndësishme të cilat mund të ndihmojnë hetimin, sepse edhe këto deklarime të reja janë të pa verifikuara nga
nga organet e drejtësisë, është një provokim i turpshëm ndaj familjeve të katër viktimave, sepse një person që është vërtetuar me vendim të formës prer gjykatës që arma e këtij personi ka ka shkaktuar vdekjen e të paktën dy prej viktimeve të ishin janarit dhe nuk do dua të bëj një apologji, po të them të drejtën, veprimet që drejtoria e policisë Tiranës ka bërë sfundmi, padyshim që duhet të kishte kryer më herët. Pra veprimet që konsistojnë në dyshimet se predha e gjendur në kokën e të ndjerit dhe tashmë dëshmorit Tadeut Aleksnikës është një predhë që nga transportimi nga spitali në Turqi. Në prokurori është dëmtuar. Tani është dëmtuar qëllimisht. Ja, unë ne tani nuk e di nëse kjo foto ka dalë, po besoj në çdo rast në programin tim del për herë të parë, është një foto e cila tregon se si janë vrarë personat pak sekonda larg njëri tjetrit, që është një foto nga një kolegu im i njohur fotograf. Ndoshta edhe Gjyqësi Bojën Rizore e bën gati për një sekondë ta nxjerrin transmetimin. Po, balla. Pra, ajo që po thoja është që ne kemi një shpresë për të shkuar në fund, sepse e gjithë çështja dhe e gjithë diskutimi duhet bërë dhe zotëria ka dhënë një indikacion. Pra ka thënë që un kam dalë nga zyra e kryeministrit dhe pasaj kohë dhe zinxhiri komandues i asaj dite të paktën ka tre nivele. Komandanti gardës është ministri i brendshëm Lulzim Basha, është kryeministri asaj kohe Sali Berisha. Dhe ti Sokol e kishe rikujtuar dhe unë e kam rikujtuar shpesh që unë nuk e di se çfarë roli luante ministri i brendshëm i asaj kohe Lulzim Basha në taracën e kryeministrisë, sepse nuk di që ministri ketë detyra operacionale në një ngjarje të tillë.